Rruga 11-tori në Shkup që gjendet para kuvendit të Maqedonisë, nga mbrëm është e bllokuar. Protestuesit që janë kundër marrëveshjes mes Maqedonisë dhe Greqisë, në mes të rrugës kanë vendosur ulset e parkut. Në mesditë, tek bllokimi i rrugës ishin vetëm disa protestues. Ana Bubinkova, njëra nga protestuesit, tha se protesta do të vazhdojnë derisa të plotësohen kërkesat e tyre. Kërkesat tona janë që kjo qeveri anti-maqedone të tërhiqet nga politikat anti-maqedone që janë në dëm të shtetit dhe të mos vazhdoj besedimet apo ndonjë akt që e dëmton shtetin e tyre. Ka kaluar një vit, ne kemi kërkuar me protestë këto kërkesa, ndërsa kemi dërguar kërkesa edhe në institucionet e shtetit dhe jashtë saj dhe deri tek prokuroria publike. Dhe ne nuk do të ndalemi duke protestuar derisa nuk i pranojnë kërkesat tona, ose do të largohen nga këto politika. Edhe disa pjesëtar të Komitetit Nacional Hristo Matov kishin dalë për të protestuar. Njëri prej tyre tha se mbështesin vendimin e presidentit të shtetit, Gjorgji Ivanov, për mos pranimin e marrëveshjes për emrin. Vlerësojmë se vendimi i tij është i qelluar dhe mbështesim, pa marrë parasysh presioneve të tanishme dhe në të ardhmen. Njëkohësisht bëjmë thirrje tek të gjithë pjesëmarrësit e protestave në gjithë vendin dhe jashtë ta kthejnë energjinë në mbështetje të presidentit Ivanov. Populli i Maqedonas do ta mbrojë emrin dhe identitetin dhe shtetin e Republikës së Maqedonisë. Gjatë ditës së sotme partia më e madhe opozitare VMRO DPMN bëri thirrje për protestën që do të mbahet nesër në manastir. U bëj thirrje gjithë qytetarëve të cilët janë të pakënaqur nga kapitullimi i Zoran Zaevit, të pakënaqur nga marrëveshja e arritur me Ciprasin, të pakënaqur nga tsunami ekonomik dhe shkatrimi i qeverisë së LSDM-s, që do na bashkangjiten në protestën e manastir. Protesta do të fillojë në orën 13:30, vendi salla e sportit në manastir. Do vazhdojmë nëpër Shirok Sokak e deri te përmendorja Gocedelçevit para shtëpisë së kulturës. Protestat kundër marrëveshjes për ndryshimin e emrit do të vazhdojnë edhe ditëve të ardhshme.